Drejtë për drejtë nga stadiumi Adush Muça i qytetit të Ballë Kale. Me topin do të japim në këtë moment për Kobinan që ulet të top Kobina! Mjaftuar! U in full Kobina! Kalon e përsi skuadrën e Tiranës, si shpëton mjaft mirë mbrojtjen e kundërshtarit, kontroll perfekt i topit, gjuajtje sakt dhe thyen portierin Mirak.